Koshi i shënuar në sekondën e fundit të ndeshjes së luajtur në Durrës i dha fitoren Vllaznisë ndaj TUT-s, megjithatë nga autoriteti Ervin Bërdica konsiderohet një kosh me fat. Një gjë e tillë ka deklaruar në një prononcim të dhënë për televizionin Rozafa, ku ai shprehet. Tham do edhe ngushti ishte më tepër shans se sa një gjë e mirë punuar, por rëndësi ishte fitoria, edhe që ne të marrshim vendin e parë. Ana tjetër i pyetur në lidhje me ndeshjen e Rallës së ndaj Partizanit dhe objektivin e mendeshëm të Vllaznisë në kampionat, kapiteni Bërdica shpreh. Po nëse punoj më shumë si punoj me dy pjesë të dy të ndurtës, me atë dëshirë, me atë grindë dhe me atë vullnetë që pohet, me besoj që edhe Partizani do të shkojnë lehtë. Nëse nuk historia pjesë dytë ndurtës, besoj që do ta ketë Partizani lehtë në rrafin. Po tjetër objektivi është finala, finala me Tiranën. Ai është objektivi i vetëm. Tashi shofim. Ndeshja Partizani Vllazni, ndeshja Vllaznia Partizani e bleshëm për javën e dytë të fazës së dytë të kampionatit ishte planifikuar të luajë të shtunën në orat 18 në pallatin e sportit Qazim Dervishi, por ajo është shtyrë për në mesjavë sepse federata ka vendosur shtyrjen e ndeshjeve të kampionatit për shkak të situatës atmosferike në vend.